Qeveria në mbledhjen arshme me propozim të Ministrisë së Punës dhe Politikës Sociale, i cili do të bazohet në raportet e ekipeve të qendrës për punë sociale, do të sjellë vendim nëse dhe për kur do të vazhdohet afati për vendosjen në Seniç dhe Partenje Zografski të personave të cilëve janë vërshuar dhe dëmtuar shtëpit. Dërguam ekipe nga qendra për punë sociale të shkojnë në vend të ngjarjes dhe të konstatojnë se cilët nga personat kanë kushte për kthim, cilët jo, kështu që do të parashtrojmë propozim në qeveri dhe ajo do të vendosë shka më tutje. Por, qëllimi nuk është të lëmë njerëzit në rrugë sepse një numër i madh i tyre kanë marrë kompenzim përkatësisht dëm shpërblim, ndërka që ndë nuk kanë dërmarë kur farhapi në pjesën e rregullimit të kushteve. Megjithatë, ja lëmë qeverisë të vendosë nëse dhe deri kur do të vazhdojë afati për vendosje në Seniç dhe Partenje Zografski, deklaroi ministri i Punës dhe Politikës Sociale Ibrahim Ibrahimi, duke u përgjigjur në pyetjen e gazetarve, duke shtuar se mbledhja e qeverisë do të mbahet sot ose nesër. Ai shtoi se ata që tashmë kanë kushte do të duhet të kthehen ndërsa ata të cilët nuk kanë, siç tha Ministria e Punës dhe Politikës Sociale, do të iniciojë përkatësisht do të jap propozim në qeveri për prolongimin e qëndrimit të tyre në objektet ku janë të vendosur. Pas vërshimeve në gusht të vitit të kaluar, qeveria vendosi që personat të cilët nuk patën kushte të mbesin në shtëpitë e tyre, të vendosen në objekte të caktuara jo më gjatë se 180 ditë, ndërsa të dëmtuarit patën mundësi të aplikojnë përmjet nga shteti për sanim të dëmeve në shtëpitë e tyre.